të do të kalojnë në filtrin e vettingut. Verifikimi për ta do të bëhet nga qeveria pas inspektimeve Ministria e Drejtësisë përjashton nga profesioni kudo që ka lidhje me krimin. Për ata që aplikojnë për licencë noteri do të ketë rregulla më të forta. Nisma ligjore e qeverisë do të kalojë në parlament. Operacioni Europol kundër krimit kibernetik. 28 persona arrestohen në 19 vende të botës, mes tyre edhe Shqipëri, përmes aplikacioneve në celular, ata kryenin transferime bankare dhe blerje të palishme. Zjarfikësia për blerjen e së cilës u arrestuan 8 zyrtarë përfaqësues biznesi në Durrës nuk ishte funksionale. Në pjesën e pasme të mjetit ishte përdorur një sedile fëmijësh. Shkalla nuk kishte tubuj për shuarjen e flakëve. Tenderi i Bashkisë së Durrësit për këtë mjet zjarfikës ishte 7 milion lekë. Debate në Komisionin e Ekonomisë për krizën energjetike, demokratët akuzuan qeverinë se nuk bën të qarta në buxhet fondet për garancinë sovrane, ndërkohë që ka shpallur emergjencën për energjinë, por ministri i financave tha se për këtë vit dhe vitin tjetër janë në dispozicion 18 miliard lekë. Shpërthehen në Korçë një virus agresiv, sidomos tek fëmijët. Mjekët pediatër thonë se koksaki është shumë gjitës dhe të gjitha spitalet pediatrike ka fluks fëmijësh me viroza të stinës. Në urgjencën e pediatrisë në QSUT paraqiten çdo ditë rreth 250 fëmijë me simptoma virale. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.